Vrasjet të kryera vite më parë, por edhe të kove të fundit, po zbardhen ose janë afër zbardhjes së plot, duke ekspozuar të vërtetat pas akteve të dhunshme që kanë tronditur vendin për vite me radhë. Dy nga këto ngjarje janë vrasja brutale e Vajdin Lames dhe Klodian Saliut 19 vite më parë. Lame u ekzekutua me tritol në ashensorin e pallatit të tij, ndërsa Saliu vrat teksa udhëtonte me makinën e tij në autostradën Tiranë-Durrës. Pikërisht, dëshmitë të penduarit të drejtësisë luftareçi hodhën dritë mbi këto dy ngjarje duke zbuluar një panoramë të plotë të asaj që kishte ndodhur. Në gjyqin për vrasjen e Vajdin Lames dhe Klodian Saliut, ku akuzohen Emiliano Shullazi, Plauren Dervisha, Lulzim Berisha, Endrit Rusi dhe Endrit Aulaj, këtë javë dëshmoi dhe Julian Meçe. Megjithatë, ka mohuar çdo lidhje me luftareçin dhe ka pohuar se në kohën kur ndodhën vrasjet, ai vuante një dënim në Itali. Luftareçin as nuk e njohë, as nuk kam pasur lidhje me të deri kur nisi ky proces. Nga viti 2004 deri në vitin 2011 kam qenë duke vuajtur një dënim për trafikim narkotikësh në Itali. Lul Berishën e njoh pasi kemi pasur miqësi. Edhe me Lentin, Plauren Dervishaj, kemi miqësi, kemi qenë komshi në Durrës. Kur ne ishim në Dubai bashkë dhe e dolën masat e sigurimit, Plauren ju ndinjua duke thënë se nuk ishte lidhje me këto vrasje, tha Meçi në dëshminë e tij. Megjithatë, SPAK është i bindur për autorët e këtyre ngjarjeve dhe po ndjek një link të fortë timore. A mund të ketë një koordinim mes Meçës dhe Plauren Dervishajt për të rrëzuar akuzat që rëndojnë ndaj tyre? Kjo mbetet një pikë pyetje e madhe, ndërkohë që gjyqi vazhdon. Dëshmitë e Julian Meçës po shqyrtohen me kujdes, veçanërisht për faktin se ai vetë është i akuzuar nga SPAK për atentatin ndaj prokurorit Arjan Ndoj në vitin 2019, ku mbeti i vrarë shoferi Andi Maloku. Meçi gjithashtu përballet me akuza për përfshirjen në një grup të strukturuar kriminal, duke hedhur një ije të rëndë mbi të dhe deklarimet e tij. Pikpyetja tjetër është nëse do të jetë vetë Plauren Dervishaj që do të pranojë akuzat e ngritura nga SPAK, apo do të kërkojë pavajsi për veprat që dyshohet se rëndojnë mbi të. Edhe kjo do të shihet në vijim gjatë procesit gjyqësor ndaj tij. Sot në studio për të diskutuar për këtë çështje dhe të tjera un kam të ftuar gazetarin investigativ Artan Hoxha. Tan shumë faleminderit. Faleminderit. Sigurisht. Faleminderit. Sigurisht në anën tjetër kam avokatin Leonard Karaj. Sonde do ta kem shumë thjesht sonde, se do flas shumë pak ka përshtypje. Pse? Ka kushtle. Do të qarkullojmë, do të qarkullojmë. Atëherë. Tan Julian Meçi ka dëshmuar përpara gjykatës se në kohën kur luftar Reçi pretendon se janë kryer këto krime, ai ka qenë duke vuajtur një dënim në Itali. Sa bindse se duken këto dëshmi për ball SPAK-ut, i cili tashmë disponon një sër, le të themi, hetimesh të plota për vrasjen e Vajdin Lames dhe Klodian Saliut. Shikoj, që të jemi me këmbë në tokë në këtë histori. Sepse në këtë vend, sidomos gjatë viteve të fundit, me kontributin e politikës të medias mbrapa, është krijuar një ide që ne kemi tashmë një strukturë që di çdo gjë. Dhe po e tha, jo i ka vdekur nëna. SPAK-u është pal. Pal, siç është avokati nga krau tjetër, SPAK-u. SPAK-u është në emër të Republikës, ai është në emër të pandehurit. Gjykata ajo që certifikon. Po ta bëj këtë gjë për të sqaruar edhe pjesën e pyetjes si bëra. Pra, pse po e tha SPAK-u është afërmendsh e vërtet. SPAK-u është pal. Kur kujtojmë deklaratën që çfarë kërkojmë ne me ato gjykata? Ka dua të, domethënë, se s'po e bëj kot të gjë. Pra, dhe un them që për, me këtë gjë ja kanë bërë qëllimisht SPAK-ut. Ja kanë bërë meqense duan të shpëtojnë gjithë gjën e madhe, reforma, ja kanë fatoruar edhe humbjen, pra edhe dështimin dhe suksesin SPAK-ut. SPAK-u është thjesht vetëm një strukturë fare minore. Për mua edhe pse ajo do të jetë struktura që në moment që kur u krijua, ku do përqendrohet vëmendja, sepse ajo do të merret me nivelin e lartë. Nëse ti sot ke zyrtarisht 40% mungesë të prokurorëve të vendit, ka çfarë të bën SPAK-u? Ai fshatari në Tropoj apo në Skrapar, problem ka kur i humb viçi. Ka problem të çfarë ndodh të lartë. Dhe në qoftë se s'ka prokuror gjithë zgjidhje aty, atë që i ka ndonë atje, çka i duhet atij se ç'po bën SPAK-u? Pra atij duhet ajo gjë e poshtë. Dhe me qenë se ne kemi kruar gjithë të katra orën, kemi prishur, kemi sistemin gjyqësor sot me mungesë theksuar të gjyqtarëve, bën këtë reformën tjetër territoriale të gjyqësorit, mos i bëjmë një reformë territoriale këtë, i futëm edhe një gjyqësorit. Ne kemi përqendruar gjykatat vetëm në kryeqytet.
Pra dhe gjithë të katra urtë, tani është fokusuar më tepër spaku, e themi po e ka spaku. Tani ngjarja ka ndodhur numër 4, si ishte spaku. Jemi 20 vjet mbrapa. Ka mundur zoti mbledh. Ka dalë, vë, ti po i referohesh dëshmitarit Luftareçi. Unë kam regjistruar, intervistuar disa herë Luftareçin. Gjithkohë ka qenë, nuk e merrte një të besueshëm. Dhe për gjën që ai dëshmon vërtet për atë ku ai ka qenë. Vrasin e Max Lalës, atë dëshmon se atë ka bërë. Aty se beson njëri atë. Për çdo gjë tjetër pastaj është marr. Tani një dëshmitar i vetëm sigurisht mund cili mund të japë një dorë të mirë akuzës për prokurorit, por nëse dëshmia e tij nuk kryqëzohet me dhëna me prova të tjera, ajo bëhet e pabesueshme. Në rastin konkret, tek vrasja e Vajdin Lamës, akuza për Clarence Dervishin dhe për Luizin Berishën është pushuar, janë përjashtuar ata. Pra, kur s'ka qenë Lenti, ç'a donte Juli? Kur s'ka qenë Luli, ç'a donte Juli? Pra, që këtu, kjo fabul bie, sepse që grupi Durrësit merrte pjesë në vrasjen e Vajdin Lamës, pse të ishin këta? Pse duhet ta bënin këta? Ndërkohë, akuza për ta është vrasja e Klodan Saliu. Po të që, sepse të dyja ngjarjet kanë ndodhur brenda 24 orësh nga njëra tjetra. Pra ka ndodhë dhe po supozohet e njëta strukturë, pra e njëti grupë që bëri goditjen e Durrësit bëri dhe goditjen e Tiranës, së sa nësiltës. Pra që që kësi përmarë e shumë vështirë në atë kod, goditje, bëne e kohë e kaqë të shkurëtër, edhe Klodian Saliu në Durrës, se ne duhet i vendosim gjarët në kohë, ku ka ndodhur, që Klodian Saliu se plasim në kaqë kolaj sot në atë kohë. Pra, goditja e Klodian Saliut dhe goditja e Vajdin Lamës, që ishte akoma shumë herë më i madh si personazh, brenda një kohe ka qenë shkurtër, nuk ta kryenin. Dhe kështu i ka rezultuar edhe spaku. Pra, te pjesa e Vajdinit nuk ka prova bindëse që e çojnë spakun ose të plotës se spaku mund ta ketë akoma atë si ide prokurori që po heton. Po puna është sa prova ke. Pra ne mund ta dimë që këtë gjë e ka bërë Artani, po cilat janë provat? Që e ka bërë apo s'e ka bërë, se këto e ndaj. Spaku sot nuk i disponon këto. Për pjesën e thashë Vajdin Lamës e ka përjashtuar. Për pjesën e Klodian Saliut, po, tani te pjesa e Klodian Saliut gjëja që diskutohet është sepse ata thonë që në timon ka qenë Luftareçi. E njeft Luftareçi ka parë fizikisht? Patjetër. Kam parë intervistë. Jo, ai ka parë kështu fizikisht as Luftareçi. Po, po të marrësh Luftareçin me atë Lentin dhe gjithë ata të tjerë që kanë qenë në ngjarje, nuk i merr makina. Pa njërin do ta heqim nga makina. Makina që kanë qenë ata në ngjarje, njëri del tepër. Se përvesje janë shumë ngjeshur, makina është e vogël dhe këta janë trup mëdhej, po kallashët ku do t'i fusim? Se gjithë me kallashët. E nuk shkohet me kallash me gjithë kur i ke kështu ngjitur, do të çik hapësira i shkretit. Lëvizë, atë çik armë rënda. Pra, ne po them që kjo është një histori shumë shumë e vështirë për tu hetuar, sidomos mbasi ka kaluar kaq kohë. Është një histori e cila është nga veprimet e para që bëri Spaku dhe goditi një herë 6 grupe. Unë që në moment kur ka ndodhur kjo kam thënë nëse Spaku do arrit provoj që të 6-ta këto grupe kanë qenë të përfshira në dhe janë grupet më me emër të kohës. Atëherë ka qenë një nivel tjetër i kriminalitetit. Por shikoj kriminalitetin që ne kemi sot. Pra nëse Spaku do provoj këtë gjë, ka bër bingo. Praktikisht kanë nxjerrë nga qarkullimi 6 grupe shumë të mëdhenj në vend me grupe historike, pra që kanë një historik në qendrëshmërinë e tyre në botën e krimit. Që unë besoj që Julian Meçi nuk është një personazh në një dëshmitar që mund të japi shumë spaku në këtë histori. Nëse ai do pendohej, po ai nuk është tipi që pendohet. Pra, mund të bëj vleshëm për ato që ai di. Pra nuk e besoj në këto rrethana që është ai. Do të thotë që të ndodhë një situatë e tillë, por spaku do të jetë shumë e vështirë që ta provojë. Unë nuk kam pikë dyshimi që Klodian Saliu, domethënë patjetër që është ekzekutuar nga Durrësi, nuk i kanë shkuar nga Tirana për të bërë këtë gjë. Siç nuk kam pikë dyshimi që Vajdin Lamën nuk e kanë vrarë ata Durrësit. E kanë vrarë nga Tirana. Po. Pra, unë kam ndjekur ngjarjet në atë kohë, e dim pak a shumë rrethanat, i dim, pra, ata ajo që i kanë ndodhur të parit, i kanë ndodhur këtu rrotull dhe ajo që i kanë ndodhur të dytit. Shkëmbyen bandat interes në atë kohë për të kryer. Po nuk mund të shkëmbije sepse kishin bënë me nivelet, domthonë, po them, në pra atë kohë Vajdin Lami ishte një emër shumë i madh. Ishte në botën e biznesit, në botën e medias, një drejtues i lartë në policinë e shtetit,
pra ishte një emër shumë i njohur, nuk ishte kaq kollaj që ti do vijë të merri andej, do kombinojmë më saktë, bëj kaq kollaj kjo punë. Dhe po them që të dyja ngjarjet, si ngjarje, vazhdojnë tjetër sot kësaj dite pa autor. Por më disa të akuzuar. Pa tjetër që ajo të çon logjika të çon se duke parë interesin, kush përfitoi nga kjo ngjarje? Çu nis hetimi. Pra nëse i ka ndodhur ngjarje tani, kush përfiton? Dhe qitë, aty do fillosht parë dhe pastaj fillon e skedon në radhë thjerët. Pra, ajo e Durrësit, interesi ishte në Durrës. Kjo e Tiranës, interesi ishte në Tiranës. Shiko, për vrasjen e Vajdin Lamës, ka ekspertuar laboratorin më mirë në botë, i FBI-t, unikanë të ekspertizat e tyre, ta nxjerrë një pajisje, bëra një montim eksplozivi i drejtuar, shiko, e kanë shpërthyer, pra, eksplozivi që është vendosur Vajdin Lamës, vetëm rasti i tropojës për mua ka qenë i minave që janë vendos Haklevi, që u minu 1 kilometër rrugë, dhe erdi gjenieri gjerman i Kforit, dhe si që sa erdi vuri duar në kokë dhe largoj gjithë njerëzit aty, sepse ishin minat e tjera pa shpërthyera, dhe e tha si afroheni këtu se s'dije mekanizmi, si do shpërtheshin ato. Pra, në tropojë ishte minuar faqja e malit, kur zbret nga fshati Carnic dhe shkon për Bajramcur, dhe në një krah shkëm, krahun tjetër shkon njerëz sa të bësh lum. Meqense Hakle lëvizin makinat blinduara, ata kishin llogaritur që eksplozivi mund mos e dëmtonte makinën, pra mund mos dëmtonte njerëz, makina mund ta dëmtonte, ai po nuk depërtonte brenda, ishte Land Rover i blinduar. Atëherë do binte në Humner. Atëherë ata kishin llogaritur minat i shpendosën në shkëm me idenë që ta hidhte në Humner. Por edhe në rast se ajo nuk do ta hidhte në Humner makinën, do t'i detyronte ata që ishin brenda dilin nga makinat. Kështu ndodhi. Ata që zdolën nga makinat jetojnë edhe sot. Ata që dolën s'jetojnë më. Dhe minat u vendosën në 5 grupe dhe eskorta u la të hynte brenda. Pra nuk u shpërthye as mina e parë, as mina e dytë, as mina e tretë, por u shpërthye mina e katërt. Pra kishte një minë tjetër në dalje këtej dhe ata u tërhoqën, shpërthyen minën tjetër. Pra dy u shpërthyen, se tretia nuk u shpërthyen. Në atë rast. Dhe mbaj mend që ka ardhur një prokuror antimafis italian, atë kishte marrëdhënie shumë mira, vinte Francesco Mandoi me Pier Luigi Vigni, që ishin drejtuesit e antimafis italiane. Dhe një takim që ata bën prokurorinë e përgjithshme, u folte për këtë gjë dhe për minën e vendosur në Tropoj në 4 gusht mos gaboj të 99-s, dhe ai tha që në Palermo, në Kapaçi, Gjoni Falcones ju vendosën 500 kg minë në një vend, poshtë autostradës. Kurse këtu tha janë vendosur, është minuar 1 kilometër. Nuk e kemi parë këtë lloj instalimi, as mine dhe as mënyre se si ata e kishin ideuar që do ta realizonin. Sepse ai lloj shpërthimi kishte një gjë tjetër, ata kishin menduar që përveç shpërthimit kishte edhe një mundësi ndërhyrje. Është ajo goditja finale që mund të shkonin dhe me qithës pastaj që të mbaronin punë. Kurse vinte kjo që të mos hallakat. Edhe në rastin e Vajdinit. Në rastin e Vajdinit, mina është vendosur në ashensorin e pallatit. Po është ashensori që e përdor, se ai pallat ka dy ashensore, për fat. Po. E njoh mirë atë se. Ka patur njerëz tjerë atje që kanë patur zyrat dhe më ngjitur dhe kam qenë kurioze më mbrapa atë pjesë që kanë realizuar. Pra ata çfarë bën? Ata nxorën jashtë përdorimit njërin nga ashensorët, pra njëri nga ashensorët u dëmtua dhe nuk funksiononte ditën që ka ndodhur shpërthimi, dhe tek ashensori i dytë, sepse ashensori i pallatit ka vendosur në një pjesë të brendshme që shumë e vështirë depërtosh nga jashtë, pra ta komandosh nga jashtë kush ashensori. Se ti e ke vendosur mina ishte vendosur në pjesën sipërme. Pra sepse ata kanë menduar që shpërthimi po të jetë i drejtuar nga lart poshtë, pra do të dëmtoj kokën dhe pjesët më do ishte më jetike, pra se nga poshtë edhe mund të gjymtosh e ti po shpëtoje. Por se nga lart nuk shpëton dot. Në fakt, dëmi ka qenë i frikshëm atje, dëmi ka qenë shpërthimi ka qenë i jashtëzakonshëm, shumë i fuqishëm. Plus që ka qenë i drejtuar, thash, i drejtuar do thotë ata i vënë një pllak çeliku nga sipër, që të gjithë fuqia të shkojë të marri drejtimin dhe të ngelet aty. Tani, ata e kanë llogaritur që ashensori të mos shpërthejë në një pjesë të pallatit ku mund bënte demansore të jashtëzakonshme, që mund vriste pafajshëm. Ata e kanë llogaritur edhe vendin që ashensori ka shpërthyer midis katëve, jo në kat, po midis katëve ku pjesa e betonit, që është rrezikuar, përveç se ashensori ka kafazin e vet të betonit, po edhe pjesa e betonit mos dëmtonte për shembull vetratat e dyerve, vetratat e dritareve, për mos shkaktonte dëm të tjerë. Pra që ta bësh një veprim të tillë, mendohet, vetë ja bësh, t'ia bëjë në atë kohë Vajdinit,
është çike vështirë. Pra duhet shumë aftësi, duhet shumë informacion, edhe duhet isha shumë i rafinuar që të hyje deri atje dhe të bëje një gjë të tillë. U thash, unë kam parë ekspertizën e FBI-t, ajo është shumë interesante. Nuk e mbaj mend se na erdhi më vonë, nuk kemi publikuar në atë kohë, por ata e bënin qartë që kemi të bëjmë me një akt kriminal që ngjante më shumë me vepra terroriste sesa me atentatet e thjeshta. Dhe Glinda kuptonte që ai lloj eksplozivi nuk është kryer nga amator, nga bandit thjesht që mund të flisim në Shqipëri. Pra ai tekalonte masat e këtyre që kishim ne. Kështu që në rastin konkret Julian Meçe për mua është një njerëz që thjesht erdhi aty, do mbroj veten, nuk shpresoj që të nxjerrë ndonjë gjë. Ky proces i për mua ka zgjatur shumë me dëshminë e luftareçe, edhe me dëshmitë tjera që mund të ketë spaku. Jam kurioz për të parë cili do të jetë, sepse ne ende akoma nuk kemi një vendim të spakut. E kuptoj. Që ka të bëjë me krimin organizuar, që ketë kaluar etapat, për të ketë kaluar shkallën e parë, apel, gjykatë lartë, gjykatë kushtetuese, dhe ne të themi me siguri që kjo dosje u morë, u qep, u vendosë, u dënua dhe mori fund. Ke kemi ende një dosje për të parë, se unë do të kuptoj edhe si hetojnë ata, si operojnë ata. Pra ende nuk kemi parë një vendim. Është ardhur vetë dhe të shkosh vendimi. Nardi që është më i profesionit, e di shumë mirë. Do duhet edhe pak. Nuk po bën raport shërbimi atje. Ti atje po bën aty më shumë duhet ti shkrimtar sesa ti je jurist. Ti do të bësh një fabul që do ta çosh opinionin publik. Nuk do bësh një neni kaq, nuk më kaq. Neni është ai thelbi, po pjesa dhe mesazhi që çon përçon ti te opinioni publik, ai është vendimi i vërtet. Ne kemi humbur atë lloj logjike gjithsesi me këtë drejtsinë e re, se e drejtësia e vjetër, me thënë drejtën, s'do të kalojë nga tema, po vetëm këtu. Po më ikë nuk të lë. Jo, po vetëm këtu e kemi humbur atë tan sepse ajo drejtësia e vjetër që unë nuk e se ke ngazëllej shumë, po gjithsesi kishte vendine me goxha doktrinë, po. Edhe me pak faqe, kurse kjo e reja ka idejnë, dhe më thënë, hitha të mbushri 15, 20, 30 faqe, po ku futesh brënda, është neni kaq thot kështu, po e qa më intereson që thot neni kaq, neni 150 mund t'jetë, një fillim faqe, s'maron fut faqe, dhe s'ka lidhje me dhe gjithë procedurën, pra, ka ujra, ka, të gjitha vendimet ka ujra. Jo, flas në rastin që flas. Jo, po ti sjep një vendim të gjykatës kushtetuese dhe i kapull kokën me dorë burr. Ata duhet bëj doktrinë. Ato janë vendime me seri, thotë. Ja, me seri se do lezosh një javë rresht. Po, domethënë një vendim gjykatës, sidomos i kushtetuese dhe gjykatës lart, nuk është sipas këtij neni është kjo. Është doktrina, sepse ato janë në shumë raste edhe vendime unifikuese në shumë raste. Domethënë që gjykatat e shkallëve të para apo të apelit i marrin si raste analoge. Po nuk e kemi, nëse nuk disha të dalë këtu. Ideja e... Është okej, vlem. Ajo që më do të pyesja nërë dështë, rasti dëshmisë luftar Reçit në këtë proces, nga pikpamje juridike, si e shikon, sa e ka ndimuar spakon dhe qëfar drejtimi do t'i japi deri në fund? Shikon, do t'a njithme një loj batute, thona ndi nga ante mija, nuk mbin gjë, po hodhe plenë shkampë. Ashtë kërë rasti? Absolutisht, të mund, nisi pak tani aty. Kjo çështja e Vajdin Lames, për te faktit dhe më thënë që u bën gati 20 vite, ma më duket dhe më thënë si ato krimet e komunizmit, apo, ku di unë, të 100 vite më përpara, të cilat dhe më thënë sa më shumë kalon koha, aq shumë më dështia bëhen për institucionet e prokurorive, a për t'i hetuar dhe për të zgjidhur të drejtën. Në rasti konkret, edhe si kur Julian Meçe të bësh e, le themi, një penduar i drejtësisë, edhe si kur, po themun, po, aso, dhe unë jam dhe kur me tani që ai nuk ka asnjë lloj arsye për të bërë. Në të gjitha rastet unë shikoj jashtëzakonisht shumë vështirë që spaku do arrij, domethënë të gjej, le të themi, ta shteroj hetimin tërësor ndaj për këtë ngjarje. Që të gjej fajtorin, sepse dinamika e ngjarjes ashtu sikur ndodh e saktësoj sa do pak dhe tani, të bën të besosh se nuk ke të bësh me kriminal amator të rëndom që ka pasur Shqipëria 20 viteve më parë. Se mos harroni, Shqipëria 20 viteve më parë ka pasur realisht krimin, tani krimi është sofistikuar shumë herë më shumë, është bërë më i zgjuar, le të themi. 20 vite më parë nuk ka qenë dhe kaq i zgjuar. Nuk ka pasur njerëj kaq dell që të bënte dell inxhinierik e ka fjalën, kaq para, kaq para që të paralelisht do të ishte investuar në tentim, ja. Dhe tani, po sigurisht. Dhe tani ky spaku
i këtyre viteve, do duhet ta kuptoj që kur fillon e rëmon në 20 vite për para, do duhet do më thënë që tjetë sa do pak sqimëta për të kuptuar se nuk ka ardhur kjo atentat, nuk ka ardhur nga brënda ose nga kaqafur, po është një dorë me të vërtetë zgjuhër dhe nuk mund të nxjerrin këtë gjë, për mendimin tim luftarë reçi apo dëshmitarëve të drejtësisë, në rastet të cilit unë besoj domethënë që vetëm ata mund të përfitojnë ndoshta. Çfarë? Qoftë ata bëhen dëshmitar, le të themi, mund të përfitojnë nga uljet e dënimit, që në rastin konkret ata kanë shumë mëkate në veprat e tyre penale, saqë edhe nëse bëhen dëshmitar të drejtësisë, zorse dalin nga dyert e burgjeve shqiptare. Po marr sikur gjasa të shkojmë domethënë drejt një hetimi të rësor. Personalisht kam pasur dhe do kem gjithmonë vërejtje në raport me SPAK-un, jo thjesht për prokurorët të cilët janë, por më së shumti për mënyrën se si hetohet. Neve asnjëherë nuk kemi marrë me atë që ndodh përtej SPAK-ut. E di çfarë është përtej SPAK-ut? Byroja hetimit. E di sa të rëndësishëm janë ata hetuesit, ajo BKH-ja? Janë një sekondë shumë, sepse ata janë të parët të cilët domethënë i sillin në tavolinë prokurorin ngjarjen, rrëfenjat, dëshmitarët, provat dhe gjithçka tjetër. Te prokurori vetëm i përkthen në gjuhë juridike, sepse ata nuk janë juristë. Nuk shoh aftësi. Edhe nuk duhet t'i jap të drejtë kryeministit të Tiranës kur thoshte përpara një 6-7 muajsh, domethënë ç'a janë këta morta, që u vin aty thau kërkojnë telefon aty. Edhe kjo, për mendimin tim, është një lloj arrogance me tepri, që neve do duhet të arritë të kuptojmë domethënë deri ku është limiti i atyre dhe deri ku është kufiri i lirisë tonë. Se ti nuk mund të vish o zotëri i nderuar dhe të më marrësh mua telefonin tim personal, mbas se kujtosh direkt. Pse çfarë jam, un kriminal? Ti mund të marrë pa asnjë urdhër prokurori, pa asnjë vendim gjykate. Të mos dalë një herë tek ajo historia që diskutonte më herën e kaluar me policinë rrugore. Sepse njerëzit duke mos ditur se për çfarë bëhet fjalë, domethënë bëhen, le të themi, lehtësisht viktima të shkeljes ligjit? Jo të shkeljes ligjit, të momentit të caktuar. Të abuzimit me ligjin. Ata vinë, po them vinë, dhe në mënyrë më arrogante të mundshme ose në mënyrë më aprofesionale të mundshme, bën gjëra të jashtëligjshme, duke pasur mbi vete gjoja ngarkesën ligjore. Po jo, pra se nuk mund të funksionon kështu. Në qoftë se neve duhet të vënë drejtësi me një padrejtësi, nuk kemi bërë asgjë. Unë shikoj problematikën e SPAK-ut dhe të BKH-s së bashku. Unë nuk shikoj të SPAK-u se ka në ndryshim të madh në raport me ato krimet e rënda. Letë më thotë tani, dhe më thonë që është më mirë. Unë nuk e shof më mirë. Këtu kam qënë, këtu kam jetuar. Krimet e rënda me edhe me ata prokurorë që ka, me ato dhe me ato limite që kishte, për mendimin tim, e ka pasur më efektivitet në raport me kopsitjen e dosjeve, po flasë, jo të volumit të gjës të hetimeve që kam bërë, se sa SPAK-u i sotëm. Unë nuk besoj në botë, domethënë që SPAK ose deri në momentin të paktën kur ne nuk do kemi një dosje të kopësitur nga fillimi deri në fund, që të ketë marrë, le të themi, aprovimin edhe gjykatës shkallës së parë, edhe të apelit dhe të gjykatës së lartë, mos po shkojmë te kushtetuesia se aty pastaj e rëndojmë shumë mentalitetin juridik. Kështu që të gjithë ata që besojnë akoma që neve kemi bërë një reformë drejtësi, neve do na shpëtoi SPAK-u, neve do pas një 7-8 vite, 10 vitesh kur ky SPAK-u do heqi nga qarkullimi me politikanët dhe me kriminal, do amë Luk Floriri, siç e ishte momenti ta marrin biletën dhe t'ikin nesër. Kështu e mendon vërtet? Sigurisht. Unë jam për ditë në gjykat. Ma beso? Kohët e fundit kam filluar ti mësoj vetes time një truk tjetër. Merru me civilen, lodhum shumë. Kuptoj. Tanë rithemi pak prap tek ngjarja. Tashmë kemi dhe Julian Meçën dhe Plauren Dervishajn, të deportuar, të ekstraduar, ja vëmë emrin si të duam kësaj. Në anën tjetër kemi Lul Berishën, të arrestuar në Spanjë, të tre pjesë e bandës Durrësit. Ishte ky fundi i kësaj bande? Emrin si të duam, nuk kemë ndonjë sens sa emri telefon siç është. Si është? Features. Si ka qenë fiksa? Nuk është ekstradim. Nuk kemi të bëjmë ekstradim. Emiratet Bashkuara nuk kanë ende marrëveshje ekstradimi me ne, ka pjesë më të madhe të botës, vetëm një nga bosët e Kamorës Napoletane, Rafaelo, dhe ai shkoi në, si them, një lloj marrëveshje. Pra ata e morën antimafia italiane. Bashkë një fjalë edhe për grabitjen e disa pikturat Van Gogut aty, dhe ai bëri lloj marrëveshje dhe u kthye mor nga Emiratet Bashkuara drejt Italisë.
Po kjo nuk ishte një marrëveshje e fshehtë? Kemi një shqiptar që është marrë, por nuk u kap në Emiratin e Dubajit, sepse të shtata emiratet që përbëjnë Emiratet Bashkuara kanë ligje të ndryshme nga njëri tjetri. Pra nuk kanë të njëjtin legjislacion. Dhe kryesisht personazhet e botës krimit nga Shqipëria që janë në kërkim ndërkombëtar, janë në Dubaj, nuk lvizin. Nuk kalojnë dot. Janë sigurt aty. Po u kapën, po dolën nga Emirati i Dubajit, mbi ta veprojnë të tjera ligje. Dhe ata përgjithsisht, janë të gjithë aty brenda. Rasti që u ekstradua, pra bëhet fjalë për Franz Çopin, që u ekstradua në Mosgaboj 28 dhjetor të vitit kaluar, ai shkap në Emirat të vogël në kufi me Omanin. Pra ai po u thonë ishte pa urdhër kërkimi, në atë kohë sepse ka dalë nga Shqipëria me linjë të rregullt. Pra shnis nga Shqipëria, ka lëviz me një avion privat, se kjo është çudi, dhe ka shkojt në, shkapur në atë pistë. Pra shkapur në pistën e, që është një aeroport i vogël, pra në kufi me Omanin, pra nuk u shkap në Emiratin e Dubajit, dhe kjo gjë ka prevaluar. Belgjika ta e mori për vrasje, në fakt, akuzuar. Po kurse ishte në kërkim, pse ndaluan? Atëherë, në momentin që ishte ndaluar, sepse ka patur atje... A ka pasur atje një problematikë? Ata kanë pasur njoftimin. Okay. Në Shqipëri nuk ishte në kërkim. Po ne ka dalë lirisht uaj. Vllai vet, Hajdar Çopja, ai kishte urdhër kërkimi ndërkombëtar. Por Franci nuk ka patur. Prandaj ka dalë nga Shqipëria, se ti shtoi më të shekapur qenërinas. Pra, po tishte një urdhër kërkimi ndërkombëtar Interpolit, mund të ishte aktivizuar që në aeroportin e Rinasit. Pra, ai është ndaluar aty. Aty pastaj autoritetet belge të vënë ndjenin që ky shtetas është ndaluar, ata më njëherë pastaj kanë ndjekur të gjitha rrugët për ta penguar. Pra, ai është kapur në Zgaboj diku në datën 16 shtator. Brenda 3 muajsh belgët arritën mbretëria e Belgjikës, do t'i ka shkuar më së mbari mendon atëre prokurori i përgjithshëm belg, që e ka kërkuar me insistim atë rast, dhe ai mbetet shqiptari i vetëm që është marrë nga Emiratet e Bashkuara. Po, bëri ligj Belgjika me Dubaj? Në drejt ata Emiratet e Bashkuara, më fal. Ata thonë që kanë marrëveshje, por nuk kanë bërë dot ekstradime. Ky është rasti që ata e bën, sepse ka një gjë ekstradimin në të zezë. Nëse bëhet një ekstradim, siç e njohim në procedurë, ai pastaj është precedent për gjithë rastet e tjera. Se veprohet me precedentet. Po normal, nuk e nevojë me bë. Nuk e vëmë, pra, nëse ti bën një herë, ke bërë për herë. Nëse ti bën një herë, e ke hapur lojën. Por nga ana tjetër, themi te rasti jon, në rastin e Shqipërisë. Nëse kujtoni në deklaratën për shtyp që ka dhënë në atë kohë, ish drejtori i përgjithshëm për policisë shtetit, dhe ai doli për të përgjigjur një lajm që kishim dhënë ditën e parë, po. Në fakt nuk e vonova që e vonova 20 tetor, më thën drejtën. Sepse publikoi lajmin që Emiratet e Bashkuara liruan durim bamin dhe nuk do të ekstradonin. Dhe më herët nesër është bërë ky reagimi që ne kemi dy të tjerë në drejtori. Dhe ky tha nuk është se është liruar, por është atje tha në arrest ku diun shtëpi në mbikëqyrje, nuk ka arrest shtëpi atje ato. Ata u mbajnë në burg, atje mbikëqyrje gjithandej, është vendi më i monitoruar i planetit. Dubaj. Edhe kur shkon në aeroport nuk keni policë të pret atje. Fare, ke një do të vesh tek kamera me retinën e syrit dhe ka mbaruar puna ata me ty. Ata e dinë çdo kohë se ku jeti, se çfarë bën ti. Ati në celular, në atë kohë ai të njofton që shikosh mjegulla, bëj kujdes. Ose ka humbur një njerëz aty rreth rrotës, ose ka humbur diçka, të vjen njoftimi në sekond. Pra që ke parasysh unë s'kisha as numër të Emirateve, as ishte me numër të Shqipërisë. Që më tepër funksiononte ku kishte wireless, edhe nga WhatsApp-i aty nuk punon dot me video. Kur jeni vetëm me tekst, nuk e kanë të ndaluar atë. Kanë ndaluar video në WhatsApp. Është një vend që ata e kanë teknologjinë shumë primare dhe pjesën dërmuese të rendit të sigurisë, por pjesën kryesore ata e bëjnë përmjet teknologjisë. Po them dhe kur lëviz në atë autostradën e madhe që lidh dy pjesët kryesore të Dubajit nga Marina në Burj Khalifa. Tentuan një radh sepse doja ta edhe unë për kuriozitet si funksiononte dhe i kërkova drejtuesit makinës dhe arriti çik shpejtësinë për të parë. Dhe ne kemi patur as pa mbush minutë, kemi patur Bugatin aty. Policia, se policia e ka me Ferrari, me Bugatti, me nuk është polici që s'ka karburant dhe shtyn policët. Ata e kanë policin me rrok $20,000 në muaj. Dhe i polici që paguhet kaq, e di se me kemi standardet e autoritetit, ato temperaturat janë pak larga. Po them, prandaj janë gjitha këto. Dhe çka ka ndodhur? Në deklaratën e zotit Rumbullaku nuk u tha në asnjë moment që kemi të bëjmë ekstradim. Asnjë moment. Operacionin fshat policor? U tregua shumë e kujdesshëm, sa ne bëm tha
ti sa teknikalitet çka kanë bërë, çka kanë bërë sipas te. Por edhe në urdhën e arrestit që është firmosur, thuhet është arrestuar. Bezi po presit më fort. Është arrestuar në Rinas. Pra, Klaren Dervishi është arrestuar në Rinas. Është marrë te banesa e vet me një ato notesa të larta në zonën e Marinës Dubajt, dhe ka edhe banesën vet atje. Banesa është jeton në zonën shtrenjtë. Është bërë me thyrje, po ja atje është shtrenjtë. Po Marina është zonë shtrenjtë. Po ja atje është shtrenjtë. Ketë edhe pjesë po supozojmë. Se ka nuk janë aty as inxhinier IT, as programues. Ata janë aty për të shmangur këto gjëra. Dhe është thyrë banesa, pra është marrë me forcërisht. Po e pati që me ato kishte vetëm, siç e kap atje me pantallon të shkurtra me. Dhe është sjellë në Rinas. Arrestimi i atij është bërë në Rinas, territor shqiptar. Pra, arrestimi e atij është bërë në Rinas. Po mirë, si e kanë nxjerrë atij? Nga ndej, këtu ata e kanë nxjerrë me deportim. E kanë nxjerrë sepse sipas tyre ka cënuar rendin dhe sigurinë aty brenda. Sipas tyre. Bëj fjalë për një, kanë gjetur një sebeb. Kush është sebebi? Mund të stimuloj sebebin nëpërmjet një marrëveshje policore. Ka patur, po nuk mbash dot marrëveshje të fsheta se Shqipëria e tim. Ka shkuar një ministri, është përfolur, ka shkuar një ministri i brendshëm aty. Ore kryeministri, kur kam qenë unë aty dy herë ka qenë kryeministri. Po tani sa minor jemi ne aty. Aty ndodhet, domethënë, ai ka e krimit organizuar dhe korrupsionin në rang botror. Prandaj me çfarë është ndërtuar? Dini çka ka Dubai? Përveç ujit dhe shkretirës asgjë. Naftën e ka Abu Dhabi. As naftë s'ka aty. Ata janë bërë me këto lloj para, pse është një parajs botërore sot ajo? Parajs penale së pari, pastaj është fiskale. Pra, ata të japin garanci që ti po zbatove rregullat tona nuk prekesh. Dhe së dyti, mbasinë të japin të garanci, ne nuk të pyesim sa lekë ke ti dhe se ku i ke gjetur. Po investove këtu kundrejt rregullave që kemi ne, atëherë ti je në rregull. Këtë gjë kanë bërë, pse kanë shumë këta tanda atje? Për këtë punë. Sepse e para nuk prekesh, e dyta nuk pyet njerëz se ku i ke gjetur lekët. Hidhi aty. Çka ka ndodhur? Në 18 korrik ka pasur një ndeshje boksi. Një promotor shqiptar i këtyre eventeve e ka çuar një bokserin tonë të ndeshën në Dubai me idenë që aty është një komunitet i madh shqiptar, se është. Dhe me qenë se ta janë çik të kamur, edhe bileta ka qenë çik shtrenjtë. Te ka ndeshje boksi të mbledhur shumë personazhe, sa normal. Sa e bukur. Këto eventet aty janë mbledhur zoti. Dhe në atë ka patur një konflikt midis Planet Dervishit dhe një personi tjetër nga Tirana, por që kanë qenë shumë miq bashkë për një kohë gjatë. Unë i mbaj mend bashkë. Nuk i dija që, domethënë, ishin konfliktuar. Jo, ishin konfliktuar, por s'kishin më lidhje me njëri tjetrin. Pra unë i kam parë bashkë, Musa. Ne e kuptoj. Një herë para se të kishte qenë në Dubai, para se këtë radhë, ishin bashkë, të dy ishin bashkë. Tani, në atë ngjarje ka pasur një konflikt fizik. Më mbrapa, mbasaj ngjarje, pra kjo ka ndodhur në 18 korrik. Mos gaboj të datën 5, duke u gzitur data 6 është ndaluar për Dervishin, gusht, dhe pastaj në datën 14 ai ushtroll në Rinas. Tani, a është përdorur kjo si një lloj preteksti për të provuar që Perën Dervishi nuk i është përshtatur rregullave që ka Emiratet e Bashkuara. Tani Emirati i Dubajit i tinte shumë miku që Perën Dervishi, sepse Perën Dervishi ata e kapën avion privat. Dhe nuk e kapën kur hyri në Dubai, e kapën duke dalë. Pra ai po lëviste me një charter privat nga aeroporti i Dubajit në drejtim të aeroportit të Stambollit. Dhe Turqia e vuri ndjeni, tha ky person është kërkim ndërkombëtar dhe ata e mbajnë sepse ishin kapur në Stambollë, kishin sjellë me kome. Por u kap aty. Në momentin që u kap aty, ju nënshtroi procedurën që ka Emirati i Dubajit, në atë kohë ishte 40 ditë. Tani kanë qenë 60 ditë ato për ekstradim. E mbajtën 60 ditë, ata të marrin atje të pyes, të tregojnë çfarë vendimi ka për ty, të thonë ne dim se kush je ti dhe çka ke bër, të pyesin ku po rri, çfarë të ardhurash ke për të qëndruar aty, të tregojnë cilat janë hapësirat ligjore që janë atë vend dhe pastaj ti je i lirë. Pra je i lirë, më kuptoj. Fizikisht po vetëm aty s'ka liri, je në mbikëqyrje. Tani në rastin konkret, Klaren Dervishi, pra po them më një herë, është sjellë me deportim. Nuk ka ekstradim, se ndryshe okay. Të gjithë atje që kemi atje kishim sjellë këtu. Dhe e fundit që do ta them, ekstradim nuk sjell. Dhe e fundit jo, pse është ekstradim? Nuk ekziston fjala ekstradim aty. Qartë. Dhe tjetra, cila mund të jetë arsyeja kryesore pse e kanë sjell? Me sa dijon, Klaren Dervishi ka një pronë që është shumë afër marinës tonë në Durrës, që po bëhet. Dhe një nga dyshimet është që nga ata që po zbatojnë projektin në Durrës kanë patur një problem pikërisht me këtë pronë. Dhe mund të ketë pasur një konflikt aty, se një përplasje mes dyja palëve.
Dhe mesa duket ta që janë në Shqipëri, i kanë lajmëruar Emiratet dhe i kanë thënë, ne kemi probleme një person që qëndron aty te ju. Ndërkohë promotori i projektit e nesht po nga Emiratet e Bashkuara. Unë më bën të dyshoj që kjo është më e besueshme se sa i thjesht ka thyer rregullat atje. Pra duke patur parasysh mënyrën se si është marrë. Ka një sebeb më të fortë kjo gjë. Mënyrën se si, pra, ai mund të jetë marrë për mua më shumë për këtë gjë, sepse ka krijuar probleme me projektin e marinës që bëhet në Durrës, ndërkohë ndërsa qëndron në Emiratet e Bashkuara, ku nga ndej po vinë parat. Edhe pse pra e shqiptarëve janë, po po vinë që andej këtu. Kjo është më e besueshme. Pjesa tjetër pastaj. Shikoj, planetë vishin dinte shumë mirë që një ditë do vinte këtu. Edhe vet ishte i ndërgjegjshëm që do vinte. Ishte i ndërgjegjshëm edhe për diçka tjetër. Që sa do të mundohej ai për të mbyllur një proces, do t'i hapeshin kaq shumë procese sa nuk do kishte shpëtim të radhë. Pra, duhet të vinte këtu dhe të përballet me realitet. Unë mund të bëj edhe një pyetje. Ishte në fundi bandës së Durrësit? Tani, se i mora pak më radhë. Në ka kohë që Plarin Dervishi dhe Luzim Berisha i kanë ndarë rrugët e tyre. Pra, edhe krushia që kanë patur mes tyre nuk është më. Sigurisht kanë nuk janë rival, nuk janë kundërshtar, nuk janë armiq, por nuk janë më siç kanë qenë. Mos sepse në mes kanë nipat, i kanë vetët. Do të thonë kanë lidhje gjahu me njëri tjetrin. Por secili ishte në punë vet. Pra, Luzim Berisha ishte në punë vet, Karen Dervishi ishte në punë vet. Në vetvete, ajo që njihej si banda e Durrësit u shpërbë, do të thonë, që në gjatë operacioneve që bën 2005, 2006, 2007, pati lloj këmbgulje atyre të vullnet politik të qeverisë djath atyre që ta godiste Durrësin, duke patur parasysh që ishin e kundërshtar politik. Pra i kishte kundërshtar dhe politikisht dhe në fushat zgjedhore. Goditjen e dytë, pra ajo ishte goditja e parë. Goditjen e dytë kur ne kujtohem se do kishte një kristalizim të ose një rithemelim të asaj që u shpërbën atko, sepse banda e Durrësit luftën më të madhe ka bërë mes vetës. Të gjithë ata që janë aty brenda janë të gjithë kanë qenë pjesëtarë të njëjtit grup. Momenti i dytë ishte momenti kur ata masi e kishin mbështetur majorancën, çe duam. Dhe aty morën goditjen e dytë, që erdhi dhe nga majoranca sot. Pra kjo ishte goditja e dytë. Ata kanë qenë faktor shumë të rëndësishëm zgjedhor. Pra, ata kanë qenë mbështetës shumë të mëdhenjë aty. Ata kanë pasur ndikim shumë të fortë në pushtetin vendor, në agjencitë kryesore që kishte shteti. Do të filloi që të hipoteka. Ëh? Që të hipoteka, Durrësi ka shtrirë më të madhe të Bregdetit. Ka zonën e plazhit. Filloi të Gjirilaxit edhe mbaron te Kepi Rodonit edhe në Rodon. Pra, të gjitha këto e kishin bërë se si fuqizojnë këto grupe? Fuqizojnë se kanë para apo se kanë akses. Kur u bë goditja e dytë, dhe në Shqipëri kjo ka të bëjë çik edhe më të pjesën kur vjen zoti Xhafa, se ne duhet të vendosim gjërat në kontekst. Aty merr goditjen e dytë grupi Durrësit dhe me atë që ne po flisim me fillimin e Spaku dhe me goditjen direkt, se Spaku ka nisë direkt me goditjen e atë sa që ishte ngelur nga grupi Durrësit. Përfshirja e atij dëshmitarit që ne përmendëm pak më parë, Luftar Reçet, sinonte pikërisht të shpërbënte. Atë shpërbënte këtë grup. Kur ka goditur Spakun atë operacion, kam thënë ka po godet grupe historike në Shqipëri dhe nëse do t'ja dali do të jetë sukses shumë i madh. Se janë grupe që kanë 20 vjet, 25 vjet. Krimi organizuar nuk është nuk kemi patur para viteve 90 në Shqipëri s'kishte fikte derë, një ishte krimi organizuar në atko, ishte prenia. Ai që ishte zvendësu për ndit se s'kishim as fe në atko, ishte vetaj. Pra, mbas kësaj, kjo ishte historiku dhe Banda e Durrësit në konceptin që ka patur Banda e Durrësit, Durrësi nuk ka pasur vetëm një bandë, kemi të qartë. Por në konceptin që ka patur Banda e Durrësit, u shpërbë në për shkak të luftës së brendshme, për shkak të interesave që ata kishin, për shkak të problematikës që ata hapën me pushtetin, pra me tutorët e tyre që i mbronin. Dhe për shkak të problematikës dhe ekspozimit që patën ata në përfshirje në fushatave elektorale. Në këtë moment, ata si faktor u shpërbën. Atentati që i dha një goditje dhe aty u duk, e më mund si tani, kur është goditur Plarin Dervishi atyre, aty ku del dhe ka qenë dhe Julian Meçet e kanë ngjarje, kanë thënë nëse këta nuk reagojnë shpejt, atyre këta e kanë humbur bitejën e tyre për territor. Ne tani e dim shumë mirë se kush operon Durrës, pra nuk janë më
Ajo që quaj banda Durrësit, Durrësi i thash, banda Durrësit ka dhe cajma tjera, po nuk, ata i arrin në hije, nuk dalin. Dhe pa tjetër, Durrësi sot ka të tjera duar, ka të tjera alianca që kryua mbas para ngjarjes me Elvis Martinez dhe që vazhdon tjetër dhe sot, ajo është alianca dominuese sot në vend, dhe Durrësi ka njërë nga këmba, ajo është një aliancë me dy kolona kryesore, njëra nga kolonat që ndonë në Durrës, është shumë e fort, ka është ndikim shumë të madh. Por sigurisht të gjitha këto i ka tjetra ku qëndron? Tjetra ku është qendra e kryeqytetit? Nuk do rrin Saranda. Jo, mendova mos ka ndonjë tjetër më afër. Shikoj, po ti ishe në Sarand. Mendova mos ka ndonjë tjetër më afër. Jo, aty është. Ose mund ta bënde me 3K. Më afër se kaq nga Tirana në Durrës është po bashkohemi në dal në dal. Kështu që duke patur parasysh të fakt, ne sot ndodhemi në situatën që ka rënë, pra ajo është kthyer në një histori tashmë, nuk ekziston më grupi tradicional që njihet si banda e Durrësit, por në Durrës ka, përveç faktorëve të vjetër që kanë qenë aty, lutë të fundit diskutuar kjo historia e Shijakut, e ku diun e Aleksandër Lahos apo Rumit Shijakut, diun, po nuk është kaq ai problematik aty dhe kaq si të mund dominuesa sa janë këmbë këto. Sa janë grupet e tjera, grupet që janë të fuqishme dhe sot ne ndodhim para këtij fakti, por se dëgjoj shpeshherë këtë që thonë që ata komandojnë në lart poshtë. Për mua grupi më i fuqishëm në Shqipëri është Edi Rama. Pra çdo grup tjetër, nëse Edi Rama mund të ketë ndonjë, unë i përdor si akronime ca emra kështu. Domethënë ku di unë, më para ka qenë në Xhuxhi, tani është bërë Gysi. Xhuxhi, po Xhuxhi ishin disa këta bashkije ishin të shkurtër. Po, dhe hajta gjeje ti kush ishte, dhe ishin problematike ato. Kështu që sot jemi te kjo situata tjetër. Pra, sot sado që të kemi nivel të krimit të organizuar, ende organizatat kriminale shqiptare nuk janë, ata bëjnë marrëveshje me shtetin, se shteti dhe krimi organizuar janë kafshë territori, luftojnë për territor. Ato ose konfliktohen, mund të zbres pak më vonë te kjo çështje. Ose ti japim. Jo, fjalia që kishte okay. Këtu mëllë është që pra të po e bëj qartë një herë për shikuesit që pra grupi më fuqishëm në këtë vend është kryeministri i vendit. Nuk janë ende ata. Ata bëjnë marrëveshje. Ma bëre kryeministri në grup territori, këtë çu. Ai është grupi më i madh. Ai është grupi më i madh. Tani ke dy gjëra këtu. E para një herë, domethënë i shantazhove të gjithë në shikuesit, duke i thënë domethënë keni frikë se ky është ai është. Okay. Të shiko, unë flas si gazetar. Desha ta përkthej, jo, desha të ngacmoj. Ti mund ta përkthesh, ëh? Jo, jo, ti mund ta përkthesh në provë juridike, po në këtë moment. Jo, aty s'm del ekuacioni fare se s'ka liç me atë pikë. Në këtë moment, pra, unë nuk besoj. Do dalin si puna asaj veprës penale që quhen Salianin Burg. Po, unë nuk besoj sot me aq sa e njohun krimin organizuar shqiptar, nuk e njoh pak, që ne sot kemi organizata që mund t'i kundërvijnë shtetin. Kjo është taksative. Pa. Dhe pra, ne nuk jemi as Meksika, as kur, prandaj Shqipëria sipas me nuk është narkoshtet. Se jemi në mes të Evropë, nuk na lejon gjeografia së pari, dhe ajo popullsia jemi numër i vogël, jemi në një vend që e të duam ne nuk na lënë të tjerë, se po ta kishim vendosur dhe e bënim, pra ne nuk kemi niveli i narkorepublikave të Amerikës Latine. Por nga ana tjetër, krimi organizuar është shumë interesuar që të ketë marrëdhënie të mira me pushtetin, diku ta korruptoj, diku ta kërcënoj, por pa u ekspozuar. Sepse unë po them sot, nuk ka asnjë organizatë kriminale në Shqipëri, nëse ti i çon rënehen atje një javë, të ketë takat, të kundërshtoj rënehen. Asnjë nga këta që kemi ne sot. Vajti i rënehen, pamë tani flitej një edhe për zonën e Durrësit, e mbyllën derën ata e mbajtën rënehen jashtë. Një 3-4 orë atje, dhe me vrap mundonin të fshinin gjërat. Dhe e pamë, nësa hyrë Rënea, gjeti 3 milion euro. Po si e gjeti me nuhati e polici? Si e gjeti polici? Ku ishim fshehur parat? Se të ishim fukë top. Ata që po e vononi Rënea një ashtë, e kishin blokuar zonën, kishin bën një gabim, harruan. Ndërsa punonin për të futur atë të gropa, ishte droni i policisë lartë. Policia nuk ka nevoj pëse të nëzitoj. Vatë zogun atë, si për e të pretë të shikon, qa për bënti. Dhe pa ku e fshenë, dhe sa hynë, ata gjithën paret. Por a i 3 milion shi shpëtoj gjithë operacionin. Si ishin 50 urë dhe arrest atje. Dhe ponë si shka për a i 3 milion shi, a i do ishte një dështimi madhë si operacion, se nuk ka për shumë pak njerës. Por, ajo tregoj që shikoj se me ke kemi të bëjmë dhe prandaj është vështirë që ti kapësh. Kështu që gjëja që unë
thash dhe këmgull dhe po e them sërish, është sot në Shqipëri nuk ekziston askush në këtë vend që mund të përballet me forcën e shtetit nëse shteti ka ndërmend ka vullnet për ta bërë. Erdhë që shteti vuri një emër. Rilinda si të pa, së sapo ardhën po shtetë mandi me operacionin qeshorit. Se duket se operacioni i 44-s, është operacioni 2014-s. Operacioni dhjetori. Pra, operacioni 2014-s i qeshorit, Lazarat të mandi mund ti. Patjetër. Sa erdhën ata, se kishin këto pozicione që kanë sot. Po pse u goditën atje? Ta kuptojmë. Dy operacione ishin më të dukshme në atë kohë. Operacioni kundër narkotikëve, kishin një industri e madhe në vend, pse duhet ndërronte dora, e kishin ata, marrin këta. Dhe operacioni tjetër ku ishte lojrat e fatit, pse i kishin ata, do i merrnin këta. Ty janë, kush janë këta? Këta të. Po ata që ikën nga pushteti, do i merrnin këta që erdhën. Tani aftësia e organizatave kriminale di kush është. Nëse ka patur lidhje me Nardin deri dje, sot duhet ta rregulloj me ty. Nëse ai vazhdon të punojë, do thotë ka rregulluar me ty dhe po vazhdon punën. Sot ndodhim në këtë situatë. A ke parti çdo ditë ne kemi zyrtarisht miratuar ligjin për hapjen e lojrave të fatit dhe çdo ditë policia arreston në 70 veta për lojra fati. Atëherë ç'a ndodh në këtë? Ose po të bëj një pyetje tjetër. Ne i shohim gjithë grupet e mëdha atje thon këta u vran për punën e lojrave të fatit, u korruptuan për lojrat e fatit. Ora, këto lojrat e fatit kanë kaq vjet që ne kemi bllokuar. Ato pagonin minimalisht diku tek 50 deri 70 milionë euro në vit taksa. Taksa. Ku shkojnë këto para? Ku shkojnë këto para? Do thotë që se ato vazhduan gjithkohë, nuk dërgojnë kurrë ato. Ku shkojnë këto para? Pra, e pa në kompleks gjëja, unë vazhdoj të këngull që Shqipëria ka vetëm një mi forti për mua vazhdon të jetë. Po e quaj grup, se mund të mund të gjej intervistë, po e quaj grupin që po flasim për grupe, është kryeministri i parë, mi forti, ai është mi forti, se ai ka strukturën më të mbarë. Janë fuqizuar shumë organizata kriminale, kanë buxhet, po ende ata e kanë frikës si puna saj. Po ta dinte Demi sa fuqi kishte, ëh, nuk do gënjej mbas asaj copës kuqe. Do shkonte të merrte Toradorin përpara. Me edhe këta, ende nuk janë koshient për sa fuqi kanë. Më ka bërë përshtypje një gjë që gjatë këtij viti, grupet që janë goditur, kryesisht grupet e mëdha të krimit organizuar, pjesa e SPAK-ut që merret me krimin organizuar, pra gjysma e SPAK-ut, ka goditur kryesisht organizata kriminale që në aktivitetin e tyre janë përfshirë në fushata elektorale. Pra, po ti shikoni një nga një. Që kanë financuar kundërshtarët e majorancës? Të gjitha grupet janë përfshirë në fushatë. Jo, ma kanë qenë me majorancën. Kanë qenë goditur. Po, kanë qenë me majorancën. Pra, SPAK-u ka goditur grupe që janë përfshirë në fushatë elektorale. Si pse do të gëdas? Të vetët? Po ai po të dëpër, si të vetët? Po e kanë ndëmuar. Ai ishte konkretisht. Ti mendon që SPAK-u është me qeverinë? Jo. Si kështu logjika që ndoqën deri këtu? Shikoj, ti do të bëjmë një ndarje. SPAK-u me 20 prokuror. Ne po, ne po ta them. SPAK-u ka 20 prokuror dhe brenda këtyre 20 prokurorëve, sipas me 3-4 ka opozita, 3-4 ka bashkia, komandanti ka më shumë, po aty brenda ka 2-3 kokra që janë çdo javë të ambasadës. Dhe në qoftë se ty të vjen nga ambasada amerikane, po të kujtoj rast, pse procesi i ndaj shullazit monitorohet në çdo seancë nga ambasada amerikane? Edhe kur avokatët e shullazit bënin kërkesa atë drejta, s'kish ka çkoje, se ishte shkelur ligji. Rrinin ja dy me fletore me kuadrata aty. Von dhe gjyqtari sa shifte ata, nuk e njihte shullazin e kalbën brenda, e kanë çu dy herë në 41 bis. Ta ato përgjimet e fundit e patu që dolën. Pse doli shullazi nga loja? Se çon 41 bis, pra s'kish mundsi komunikimi. U ndërpre. Në fakt po të ishte një shtet më i rafinuar do ta lindet shikonte që deri ku të shkoj ky. Jo, ata ndërprerën fillin aty e çon aty. Pra, përveç faktorëve të brendshëm, që unë kuptoj që opozita ka këtë paknajsinë, e ka edhe majorancë këtë paknajsi, do të kemi parasysh dhe faktorët e jashtëm. Faktorët e jashtëm janë këta që kur ti sjell letrat ai ti s'ke ç'a bën. Dhe ne nuk kemi këllqe sot, as kam patur një prokuror ton, nuk kemi këllqe ne sot. Pra që të përballemi sidomos ku na vijnë faktorët e jashtëm, qoftë trupi diplomatik, qoftë organe partnere, dosja e fundit që ishte kjo e tani e fundit nuk e di se e quajtën, jo revanshi, kjo me që ndalua prokurori i Vlorës, që ka lidhje me Toyota Yaris. Kjo mendon ti që do ta bënin këta nëse nuk belgët nuk i sillin të qepurat, të qëndisurat me tegel, kanë bërë ata. Ta janë në hallin që çati bëjmë tani se na e kanë sill ata. Ku do ku do të vëmë? Ktu jep hapësirë pafund me Nardi. Jo, nuk jep hapësirë. Ktu jep Nardi do i heq atë faktin që e komandon Rama, se komandon tot 100% Rama. Por jam dakord me këtë gjë që Rama sa të jetë në pushtet,
nuk preket. Nuk di as Kroaci nuk kanë parë që ta arrestojnë kriminalistin detyr. Nuk ndodh. Qartë. Në vende në Ballkan po bëre këtë gjë, është arrestuar prokurorin detyr, jo ministri, jo kriminalist, sepse ti destabilizon vendin. Spaku nuk është opozita e vendit. Dhe as duhet ta bëj këtë gjë, as kush ja jep të tagër, bën gomarlliku më të madh. Spaku nuk është aty për të parë politikisht. Është nën presion shumë madh, më di, mua jam dakord me atë që tha që krimet e rënda si burime njerëzore, sa ata kishin eksperiencë, ishin të rrahur me vaj me uth ata prokuror. Ata mund të ishin prokuror që mbanin balancat për shkak të zhvillimeve politike që kishte vendi. Sot Spaku ndryshe nga krimet e rënda, çfarë ka? Ka koras ligjore shumë të madh, më të mbrojtur, ka mundësi financiare shumë të ndaje, ka këtë BKH-n që hyn gjithandej dhe vinë të merr. Vetëm të kujtojmë atë që a i ndodhi Elton Gjynus, që i zbërthyën makinën, i morën dhe ato të kalamajve dhe të shpia, ishin të jathy paka dhe lokalit ati, eshin lokalit ati përbalë Spakut, se s'po gjenin do të kuj kishe lena i celularët, e kupton? Pra, sot ata kanë një koras ligjore që se ka patur asë një, edhe në kone komunizmi nuk ditë këtë patur, një strukturë që t'ishte ka që mbrojtur ligjërisht, dhe t'kishte ka që mundësi për të shkelur ligjë, sepse kjo çfarë bën kur ti e fuqizon njëri kra, i jep dhe mundësinë që të përgjigjë gjykatat, praktikisht atë e ke bër zot, ai ishi pa kontrollueshëm. Dhe prandaj ne ngjemi mendjen që sot, nëse këtu nuk ndryhyn ambasada amerikane ose nuk ndryhyn Europoli me Eurojustin, kjo çështje pastaj mund ta humbi rrugës, mund të hyjë një faktor djathtas, një faktor mbajtës, sepse janë. Dhe po ta vësh re, kjo është gjë e dukshme. Të gjitha palët i bën presion Spakut. Qartë. Në ardhëm premtoj që do t'ja papsirë se vetë të e që jo, sot do të pak, po jo, do t'anis me ty të pjesën e dytë.